Përshëndetje, përshëndetje të nderuar miq, përshëndetje të dashur ndjekës, ja ku po ritakohemi sërish së bashku. Me mua aty Ronalilin për të ndarë me ju lajmin e madh. Lajmin e shumë pritur për të gjithë shqiptarët që me zi presin të startoj Big Brother VIP Albania. Me pa tjetër që nuk do tjetë data 4. Data 4 ishte data e reme që në fakt u bë virale në për të gjitha rjetet sociale, data që do të startonte Big Brother VIP Albania. Këtë herë, Ledion Liço ka ndarë lajmin e ti të mafë. Ledion Liço po bën një super propagandë të madhe për këtë Big Brother. Si çduket, gjërat më kanë përfunduar. Shtëpia është shumë komentuar, shtëpia është shumë përfolur, banorët e përzjedhur, banorët e komentuar se kush do tjetë pjesë e kësaj shtëpie, pikpyetje shumë të mëdha, kanë bllokuar të gjithë medien sociale. Ledion Liço ka ndarë sot një lajm shumë të gëzueshëm për të gjithë ato të cilët mezi presin që të starton Big Brother. Unë do t'jem këtu me ju, si që jam gati 2 vite, duke komentuar, duke bashk biseduar çdo ditë në orare të ndryshme në kanalin Monitor TV për të sjellur ngjarjet më të fundit se çfarë do të ndodhë në këtë shtëpi. Është thënë që ky Big Brother do të jetë krejtësisht ndryshe. Në fakt një herë u tha që do të jetë një Big Brother i cili do të ishte All Stars, që do të përmblidhte të gjithë personazhet që kanë fituar apo të gjithë fituesit ndër vitet e edicionit Big Brother, qoftë aty të thjesht apo qoftë këtë VIP, por rezultoi që nuk do t'jetë ashtu. Do me thënë, edhe këtë vit Big Brotheri do t'jetë po i njëjt, me personazhe VIP-a, por do t'ketë një diçka ndryshe. Unë e kam thënë më herët, por do t'a them edhe sot. Në këtë Big Brother ka dalë një propagandë, një reklam, që Big Brother po ju pret. Big Brother po të ndjek ty. Po të ndjek ty. Ti që ke një histori, ti që ke për të rëfyër një diçka, ti që mendon se historia jote do të bënte publikun për vete, ti që mendon që historia jote do të rënqethte publikun, apliko. Apliko dhe bëu pjesë e shtëpisë më të ndjekur të shqiptarve, të shtëpisë më të komentuar, të asaj shtëpie që në fakt brenda asaj ka shumë sekrete. Vllau i madh gjithmonë është i veçantë dhe këtë vllau i madh gjithmonë e kopjojnë. Tani a kopjon vllau nga Italia? Apo nuk kopion, kjo është tjetër muhabet. Po që Big Brother VIP Albania është e veçantë, është e veçantë. Data kur do të startoj Big Brother VIP Albania pritet të jetë data 24 dhjetor. Do thoni ju pse 24 dhjetor? Është datë me fat. Është datë me fat, njërë pikë e parë është nata e lindjes së Krishtit, Krishtit Noel, dhe mbi të gjitha është nata kur Luiz Zeli ka shkelur në këtë shtëpi dhe ai Big Brother u shkoi me mbarësi. Të di se është një reality show që do një përkushtim shumë të madh, që pasaj që ndrojnë qindra mjera punëtor, që punojnë një super skuadër që në fakt punon 24/7 pa u lodhur fare, 3 muaj me një intensitet shumë të lartë, me një qëndrueshmëri, me një dëshirë, me një përkushtim, që vetëm e vetëm të sillin momente më të bukura, gjëra më të bukura, histori më interesante, duke u munduar të përzjedhin protagonist që publikun do ta bënin për vete. Në këtë Big Brother do të njohim histori. Do të njohim histori të vendeve shqiptare dhe do të eksplorojmë. Do të thënë do të jetë një Big Brother që do të jep dhe një lloj mësimi kundër të gjitha atyre shqiptarëve të cilët e shikojnë. Jo vetëm zënka, jo vetëm inate, jo vetëm urrejtje, jo vetëm trillime, por dhe dashuri. Ledion Liço ka publikuar në Instagramin e tij aplikimet e fundit, por dhe ato që dëshirojnë të abonohen. Mund të shkojnë në pikat kryesore ku shiten abonimet për Big Brother, për të ndjekur 24/7, Big Brother 1 dhe Big Brother 2, ku do transmetohen të gjitha bëmat e banorve që do t'jenë brënda asaj shtëpie. Zërat për banorët janë të ndryshëm, kemi nga Eugen Bushpepa, Dori dhe Devi, Visjan Ukcenaj, Cubi e shumë banor të tjerë, të cilet kanë dhënë shumë në artin e ndryshëm të skenës shqiptare, janë aktor, janë moderator, janë artist, janë këngëtar, por do të kemi dhe njerëz të thjeshtë të cilet ndoshta do të thyen këto tabu për të ndjekur ëndrat e tyre. Në fakt me shumë dashuri e presim, data 24 do të jetë nata e parë që do të hapen dyert dhe do të bëhen pjesë e asaj shtëpie
e 20 banorët e parë, 20 banorët e parë, 20 karaktere të ndryshme, në një shtëpi krejtësisht të re, në një studio krejtësisht të re, me opinionistë tepër të qelluar, por dhe të gjitha sekrete që ne do t'i zbulojmë në ditët në vazhdim. Çmimi i madh nuk do të jetë 100.000 euro, por banorët çdo ditë do të luajnë, do të sfidohen në sfida shumë të rënda për të arritur çmimin e tyre më shumë. Dhe banori që do të jetë fitues, me patjetër që do të ketë edhe prioritete të tjera për të patur një vëmendje të veçantë në Top Channel. Pyetja është se kush do të jetë fituesi i edicionit të 4-të. Big Brother bën këtë pyetje. Ledioni shumë entuziast, Sara shumë entuziaste, Lori është shumë entuziaste për të filluar, janë duke u përgatitur, po punojnë pafund, po punojnë pa lodhje, vetëm për ta sjellë më të bukurën pranë jush. Ne do ta presim me shumë dashuri edhe një herë datën 24, mos e harojmë për të startuar giganti Big Brother VIP Albania 4.